Që më gjallë në shpia, e më mosh pasha zotin, ba. Pasha zotin. I dhe ki. Unë e bollu pa ta mërzi që se kom një qikë. Që, i bona dy qika u knaqa me to. Që hiq bile se kisha menu asnjëherë. Qashtu, qashtu, qashtu është. E, shtiu banën krejt tamam, qashtu që ki kërku ti. Ama, ti këshysh si qikët e tua, si si të ballit. Po, po. Vallaj, jam munu me atë nusën e parë mirë me qu, edhe mirë e këna qu. E me këtë tjetrën, hala ma, ma mirë pe qojmë. U knaqëm krejt e hajtë. E, më i gru, më i gru. Jo, kur gjanë si e knaq. Ani kur ta merrsh e treta. Ki mu knaq, ki mu shkri, o i gru. Ja, bo, unë u gëzova shumë që martum vllavin. Po, isholla, o kismet ma frik edhe këtë sugarin. E, sugari babës. Jo, valla, dhe këto du të me martush ma shpejt bile, se kjo nusja madhe boll u lodhë dhe asaj i duhet e pushon pak, e jo me ardhë nusja e në tazër mi gjithë krejt punt tjetra. Jo, valla, e ka rene me pushu ajo, mirë. Ka dal, ka dal, ka dal, ka dal. E nez me këto dyja jemi, mos e prish hala pa ardhë me atë tretën. Ka dal se mirë jena, na u ka morë shpia, po ti mole këto dyja i kalove me e prish me atë tretën. Sukari babës. Jo, bre, se se prishi une, veç ishalla qëllon e mirë. Ha, djali. Oj, nonë. Ha, nonën, a dole? Dole pak, të shkoj pak ta pi, dhe një kafe me shokt, edhe ma vonë do të shkoj pak ka fushat. Ani, djali, amani, del, del veç mos u vono, a? Që tash je bo me nuse, mo që tash të. A e di? Po, E, hajt me nonën mos u hup, atje mos u harro, ktheu ma shpesh të shpia. A, be nonë. Po ti, 100 herë më thojshe marto, marto, a lipe nuse, unë e nusën se s'ka në këto, pas ka shku mrejna, nusën ta pruna. Që ato punu ka, na? Që tash, ato një me mi lidhë të di komë mua. Ani me nonën, ani. Unë e ta pruna nusën për mu liru vetë. Ani djali jam veç mos u bo hajlas, aman. Po, hajt se se kom gajle, bile, hajt se kom me të ndreq, bile të dyja të bashkë kena me të ndreq. Hajt, djali jam, hajt mos u harro. Hec. Mos u vono. Jo, jo. Hajt me nonën. Frej, ani. Hej, o djalë, nusja nuk o ardhë për mua, e din. Ani, e di, e di, no. Hajt, mos u vono. Frejani shpo, ti o ti lëshovasit, e kur o ti pash, o rruzat në rfite. A e gru tash, u bune me kunate, ke nis, po pi kafe me nonën, e, ajo ka gjë po bën hizmet, ha? Po edhe unë ta pi një kafe gati o burr. Boll kom bo edhe unë kafe. Po edhe s'kan ku m'ikin apet punt mu, apet bojon. Ani, ani fizike, ani veç knaqnu, se u gëzova kur e posh qështu, e, unë kom qef me posh qështu mirë, po veç, runi ka pak llofët e, mos t'ju hinë rriqnat mes veti. Vallaj, qysh të më trajtojnë, qashtu kam i trajtu. Unë sen nuk jam të bo. Pun jam të bo, edhe kam e bo hala. Ade, ade, tash fisnike, mos e ço menën ka e keqja, se shejtoni jo veç pushkën, edhe menën e mush. Bile menën e ka edhe ma kallaj. E, jeki këto mendime, mendoni për sene të mira, ta rahatojmë shpijen. Qysh po duket e fisnike? Njerëzit këto, veni. Kunata qysh po duket? Njerëzit të njeri, qysh kanë më kanë? A, po nihesh mirë, a je mësua? A po të vjen zamet hiq? Mirë, mirë. Tash si nuse ma re, po m'bje ma shumë me punu, po. Fillimi qështu e ka. Jo fillimi e fisnike. Se qysh pe shof une, fillimi jetë po m'doket se je tu prit me t'i thonë sen. Punët e shpijës janë punë shpije. Po mendoje veç vet ishe konë n'këtë shpi. U dasht krejt m'i bo. Po mirë që ki edhe kunatën, edhe të nimon. Po ama, edhe unë jam njeri, edhe unë kam shpirt. Po hajde be se nuk të ka lshu shpirti me këto punë shpije. Lej këto muhabete, pash zotin. Hajde pra ajo mek, e kishe martu edhe djalin e dytë. Ishalla kanë shnetën. Amin. Faleminderit mek, faleminderit, po mrefsh edhe ti në fëmijët e tu. E Zoti ju dhashtë tana të mirat. Amin ishalla mek, faleminderit. Ishalla e shkon kemi qasit një mirë. Se më pate veti mu për ata me që të ri. Po, po, po. E njeri vetë për meke për dashamirë. Pa ta vetë, fort mi kanë livdu. Fesi mire, burrat mire, punëtore, e merë mirë vallahi. Po, mik, po, qashtu është, po, drejtën me thonë, përveç robit mirë, edhe miqësia ka qëllu e mirë. E për ty mos të folim, se e din krejt se je njeri i drejtë, njeri i mirë, njeri i fjalës, i nderës, që ta run oxhakun. Po që besa, edhe ata shyqyr ishin miq të mirë. Mirë, mirë, mirë. Për hajtë koftë edhe ti o mirë. Ishalla keni shëndet e muhabet e u trashëgofshi. Faleminderit o bac. Zoti ju dhashtë shnet krejtve inshallah. E tash, banu djalë i mirë, merr mësim prej vllaut madh, merr mësim prej babës. Burrnia nuk është veç me forcë, po është edhe me mençuri. E besa, burrë nuk është ai që fiton vetëm fund betejës. Po ma burrë është ai që fiton, zgjedh pa e nis betejën hiç. Sot, sot forca është në krye, e jo në muskuj, e në zemër. Po qashtu është o mik. Shembuj për burrni e kam edhe babën. Po besa të kemi edhe ty, edhe vllaznit. E kam u munu me marr pak prej krejtve. E ma në fund me dal faqebardhë. Gajle krena, oxhaku i shpisë. Oxhaku i shpisë është shumë i rëndësishëm. Si t'ja shtin drut, ja shtin drut, ai tymin përpjetë e qet. E nëse nuk din me kontrollu zjarmin, besa ta kall edhe shpinë. E ky oxhak këtu, ky oxhak është i babës tan. Dhashtë Zoti nesër e ki tanin. E tana ti e vendos. A e qet oxhaku tymin e zi, apo tymin e bardhë. Apo e kall krejt shpinë. Shumë faleminderit për këto fjalë. E kuptova krejt çka thove edhe krejt kam i majt men. A u lodhe Fisnike? Ka pak, valla. Qa me bo, po duhet me punu. Kryta do punë. A edhe te lopët paske hi a. He, lumi jone për ti. E po shka me bo? Nëse rrej, çka po më thohet, po bohet. Ani, ani, se i mëson, krejt me kohë i mëson ka pak. Po, kur të hish në ahër, qaty n'anën e djathtë është ajo lopa kuqe, edhe ruje se qet shkelëm, se ajo është shumë është e shtirë. E. Në fillim nuk po i njeh njerëzit e huj. Hajt, hajt, se çka po nxjerr që shkel ma njerëzit këtu, lo pas ish kurgjo. Pse a, a mos tha dikush diçka? Prej ditës parë nëna jote me temsile, edhe ajo kunata, mu ka vërë që vje, 100 fjorë, po m'je putna. A e nite edhe dje çka thojke, tymi i zi, tymi i bardhë, këtë për mu e ka pas. Po, oj Fisnike, vallaj për ti nuk e ka pas. Une shumë mirë e kuptova, po me që këtë tymin, tymi i bardhë, tymi i zi, Besoj që edhe ti të paska thonë naj sen. E nuk i kam kuptu une. Hajde, boll mo, mshele gojën e mos u përzi ti me fjalë burrave. E shko kry qëto punë n'ahër që i pate edhe hec n'ahër shko bani ato punë tjera. Hajde, mos t'ju ni tu folë edhe njëherë mo. A u lodhe kunatë? Pse a si të lodhna, mos po të lehtësohet ty puna? Unë po ta lehtësoj punën me marrë të keq, e gojën e fjalët s'un t'i lehtësoj. Kujdes oj kunatë se shka ta ban goja nuk ta ban as pushka. Po po, qata ti po din me i ronit muhabetet. Ishe çika e atij Preqnarit, plakit meçëm. Ngo kunatë. Punë kam bo edhe une, po tash veç i kemi da. E mirë që e paske kuptu se çika kujt jam. Nale gojën se unë di edhe ma keq. Ngo këto. N'kofsha unë ma e re, nuk jam budallicë. Nëse do ma keq, e bojna edhe ma keq. E moj Fisnike, a mu ti o vrua, shka po më dokesh mrrol diçka? He, more burrë, unë tu punu, e tu mundu, e tu e majt gojën mshel, apet e keqe se e keqe. Edhe me vjerit e kam çu punën mirë. Ndero vjerën, ndero vjerin. Ani de Fisnike shumë mirë. Po, shka u bo tash me njëherë kështu? Shka u boa? Erdh kjo kunata vogël e m'boni për 5 pare. Ja nisi mu anku për punt e m'i renditi 500 fjalë. Ngo këtu. Unë nuk fola se nuk deshta me t'shkel ty. Ama edhe ti dush me m'ndihmu mu. Nesër, shko fol me vllaun tënd edhe mos e lejo me m'shkel ajo mu. Të mirë ke bo ti që s'ke fol, e nesër foli un me vlla e sosi këtë punë. Allah hile, oj Fisnike. A po më kallzon shka ka bo vaki me ti edhe me nusën e madhe? O, nusja madhe. Edhe emrin ja paske lon nusja madhe. Po nusja madhe de, ajo është e para. Po lej këto muhabete, po kallzom ti mu shka ka bo vaki se une përafërsisht e di, po ti po du me më kallzu. Pse ma ke pru punën une mas 20 e kusur vjetëve me vllavin tem që kurrë një llaf s'e kina ndru, e mas këtyne vjetëve une tash mu grind me to. Po ti pse e len me të bo për pesë pare ai vllavi jot? Pa ditë sen, pa më vejt mua. Ngo këtu. A është e vërtetë se ti e kishe ranu kunatën? Ngo ti burrë jem. Mos shko ti me ato fjalë të atynve. Se edhe shpirtin po dojnë me na e nxjerr edhe nuk po ngihen. Ti u dash me ardh me m'vet mu, e tani me fol me vllavin tan. E tash masi ta paskan mush ato kryt, ban çka dush. E pse po thu ta kanë mush kryt? Fol kallzom shka ka ndodh. Unë veç e thash punt m'i da, se s'po muna m'i kry krejt, edhe m'u drejtu, unë e di që ka kujna jam. Jo bre. Po s'ka faj ajo. Ti edhe baba jot ja keni rrit menën. Se ajo koka pi fisit madh e pi fisit mirë. Ty të kanë shkel baba jot, nana jote, vllavi jot, jo une. Nëse të ka ranu diçka vllai jem, unë e foli me ta. Po nëse ti ke fol diçka, e unë nuk e di,. Ma mirë mos me m'prit në këtë shpi. A u lodhët oj bija? Hajde me nonën, hajde ta pim ka një kafe mrena të him. Hajde. Non, unë me ta nuk ulna. Nëse don ti me pi kafe, pi. Pse? Unë me ta nuk ulna me pi kafe. Pse çka u bo? Po lej këtë nonë. A u lodhe ti? Jo. Që po shkoj me ta ndreqë një kafe? Moj shtrigë, a po m'bohesh që tash e mira këto, a? Dje 500 fjalë m'i thave se dje më të lypën kafe. Nuk fola me ty, nanën e vita. Hajde ma, leni këto llafe, ma shuj, ma boll, mos u bënëm rezil, hajde. Hec me nonën ti, shko bëne kafen. Hajde, hajde, hajde çika ja. Shujte ma boll, shka u bo, shka ka bo vaki, shka u bo? Nan, unë kom punu qysh duhet. Edhe po rri qysh duhet. Me bo vaki kjo me mi thonë gjithë këto fjalë, nuk e duroj. Hajde shuj ma boll, hajde, hajde nale mo këtë muhabet, hajde hec, hec shkojmë t'i pim kafet. Ngom nan, unë me to kafe kurrë jo. Po hi edhe ashtu se i kam do punë të mia. Shka u bo mri bi kështu? Pse mri bi kështu? Shka jeni tu bo kështu? Ku, ku ty bestikfar, estegfirullah. Ja, zaher m'i morën mësysh këto nuset. O, zoti madh, o, zoti madh. Çka ka ndodhë? Baba, këtu në këtë shpi ka nisë me hup reni. Ka nisë me hup reni. Ma... Jo me babën, jo. Nuk hup reni në këtë shpi. Unë jam këtu. Po ndoshta ka ndodhë naj keqkuptim mes juve kështu. Jo, babë. Nuk ka ndodhë keqkuptim. Po dje gratë ishin fjalu nër me veti. E ki vllai madh, shkon e ngon gruen e vet. Er, erdh te une e 100 fjalë mi tha. E besa unë u nguta pak, e i rash. Po kur fola dikur, muhabeti krejt ndryshe i shkon. Po mirë me babës. A me muhabetet grave po mirë. Ato janë konata mes vete, i ndrojnë fjalët najherë qështu. Edhe ju doni me i zbut muhabetet si vllazni, edhe jo me marrë me muhabetet grave edhe me kap mes vete. Jo, be bo, ti e di që nusja jem ka shërby në këtë shpi e ju ka nderu edhe ty edhe nonën. Kurrë llafi s'ju ka ni. Po, nusja këtij si ardhë e ka përzi këtë farë pune. E unë i folja këtij magari për të mirë. Ky i shku te nusja vetë e t'ja kish mush kryt ajo. Erdh n'katun para shokve 500 fjalë mi ka thonë. Qysh bre, në midis katonit atje para katunarve ki shku e ki thonë këto fjala. U desht o babë. Mshele gojën. Gojën mshele. Krejt na njofin si fis i mirë, e fis i drejte. E ftyrën me na i marrë para katunit. Marrë të të me tarë. Magar. Hajde, o bilbili. O, lodh, o, bu. O, bu. A e lodh. Ku? Ja me babas. Që kam më lodhën me qëta punë të shpisë të marrë me drojë, me arin e me, me qatë lopën e të kuqën atje. Po ti, që e ki mund, a e mirë? Me vllavin shka bane? A i ra atu që të ma beta, jo. Jo, jo, bo. S'ko qetësi këtu. Çka ka Kristi, çka u ba me baban? Nuk du me ma prish edhe rahatin tash. Ej, zot, e zot. E, menoje mirë ti bo për këtë farë pune. Neve dush me na da. Nuk muj unë mo me duru kështu. Eh, gani vas. Kadal bre, kadal bre, mos u ngutni bre. Shka ju ka hi be flaka kështu bre. Kadal t'i kryjmë edhe do sene, t'i bim terezie, ta ndreqmi naj shpije, ta na danu, i vjen reni edhe kësaj pune. Jo, bo. Unë e kom vendos këtë farë pune, se me nejt bashk, veç ma keq ka bo. E unë pe marr grun teme, po dal te kjo shpia tjetër këtu. Edhe, ashtu kështu, gruja jem boll ka punu për këtë shpi. Tash dal, le të punën për shpi të vetën, shtu, e ndreqi shpien tem kadal kadale. Qysh bre babës, e pasni vendos, e pasni pre këtë punë bashkë me grujen tane, Ala pa fol me babën a? Po, po, po. Ma mirë, po dal unë, s'po thom me nxjerr ato prej shpijes. Ngom babës. Unë i kam bo do vjet. Edhe di qysh shkojnë do punë, që do reni. Po më duket se ajo Gruja jote të paska mush menën. E pasni vendos me u dajtë. Po, po, gruja jem ju ka bo juve hizmet boll. Tash, le t'ju bon edhe gruja këtina pak, e tani vjen reni edhe gruja vllavit vogël, e krejt qështu me ren. Hajt se e folmi këtë punë. Ec. Jo, po bjes, lejoje në gruja jem u bo shërbëtore në shpi. Ec, mos më zgat muhabet ma shumë. Ne nonave, çfarë fëmijë kisha pas, bre. A, dreqni çka jeni jo dija. Nuk lat kurgjo në këtë shpi pa e sjell kështu. Ja mrrit qëllimit qata çka keni menu, qata e banët. Valla, unë se s'po di çka. Jo, jo. Me pas mri, nashta kanë mri ata, se unë e ti, jo. Po de, veç ato, veç ato. Tash s'ka met tjetër. Veç me kap shaminë e rakatak, e rakatak me çu naj hore nëpër shpi. Kena mu da me vllaznit. A e di këto? Pse be ban kaq të madhe? Jo, jo. Mos e s'po ka muhabet. Ndarja është ik ball. Krejt janë da. Edhe po. baba jot u ka da me vllazni. Po de po. Ama na nuk u da me ikball. Po na u da me fesat. Vllavi nuk po më fol mu. U idhnu me mu. Plus a tu dal prej shpis si me përzon une. Kadal, kadal. Qysh o tu dal prej shpije, ku o tu shkuar? Po del te shpia e re, me grun e vet. Marre kur të nije katunit qëto. Po ti a hajvan more je a? Ato po del kanë shpi të re, ti ala marre, thu. Babën nanën na i la neve? Oj shkokël, hapi këto sy e mushën men se janë tu të bo budall. Mirë se erdhe mik. O, mirë se ju gjeta. O, vëze, një duhan. O, të rrit njera. Qa i keni punë? Da. Jeni mirë. Edhe i si pak ma vonë se... Duhani tash Amirit, kogja jamël është. Qashtu, qashtu, qashtu. Po ngom këtu. T'i bim shkurt një farë muhabetit, për sa të kam thirrë. Hajde koftë. Ti je burrë i meçëm. Po të kam thirrë, po një farë hall, një farë zori që e kam. E si burrë i meçëm, deri sot krejt punë që të kam dhanë, i ke kry qysh duhet. O Dashamir, heqe këtë vezvesë. Heqe mos e merr shumë ngat veti se ke me ndreq kismet. Qysh a ma s'mirti. Ishalla, veç çika jem. S'ka ba farë punë të keqe se kjo punë e kallajshme. Jo, mik, jo. Mos u ngut, mos u ngut edhe ti. Po, kjo çika jote. Edhe kjo nusja e re, Janë ngatrru pak. E din qysh ngatrrohen si ato zorrët në bark mrena, që janë edhe këto dyja që janë fjalosë, janë ngatrrue. Fal mik, më shaj drejt kësaj pune. Kallzom, çka ka ndodhë? Çka paska bo aki? Mik, nuk po du edhe me hi n'gjynah. A janë zonë, a janë ngatrru mes veti, a, se për çka, një zot e di. Po, këto djemtë e mi e kanë pre një farë muhabeti, e po dojnë m'u da. Hajli koftë, masi paska ardh puna dej qaty. Hajli koftë. Po ti, ti qysh e ke menu këtë punë? Qysh po do me ia lidh kryet kësaj punë? Unë nuk jam kundër pse po dahen. Po me qatë nijet që e kanë nis, mendoj se ka me ju shku krejt prap. Ma s'pari ato u kapan se kush me rrnu me neve, kush me i marrë plesht, e me shka mirën. As kjo nusja re neve si plesh nuk do me na marrë. Po që besa as çika jote nuk do me na marrë. E që besa kjo punë m'u duk bajagi e ranë. Se me i rrit ato fmi tani jetë, e me i ushqy. E nesër, kur të vjen koha tynve, me të marrë me të gjujtë kështu si leckë, boll e ranë ishte. Ranë është. Po tek e fundit nuk jam me rëndësi as unë as gruja jem. Ne t'jenë mirë ato e ne t'ju shkon muhabeti e... Shka me bo hop këcin të shpijat, u kapën për shpijat. Copa janë tu ba mes veti. Jo ai unë e du këtë shpi, jo ai tjetri jo unë e du këtë shpi. Jo unë nuk i marr vjerrit, jo ai tjetri jo unë nuk i marr vjerrit. O mik, e mrapta me hajr ishalla. Po ti mos u mërzit për këtë punë. Mos u mërzit. Ti ki shpijat. I ki tokat, i ki oborret, livadhet. Ti i ke bo këtë pasuni. E ata djemtë e tu, ata i kanë veç atë nuse. E ata nuset i kanë veç ata burra. Po ti mos u mërzit. Po, mik, mo. Qashtu që po thu, qashtu është. Shaq, kjo puna kështu, nga mirë dhe është. Ata pleq nuk pe dojnë. Ato nuset nuk pe dojnë vjerrin. Nuk pe dojnë shpijat, po thojnë shpijat e vjetra. Po ti e ki kallaj. Kjo punë bëhet kështu. Ngoni djema. Unë me gruen tem kam folë. Po krejt këto, që t'i folmi që tash këtu, edhe ju folni me gratë e juve. E di. Krejt që ka ban vaki. Krejt që më keni thonë deri sot. Po, tek e fundit, po du me ngu edhe mendimin e juve. Shka po thoni ju? Unë edhe nëna juve kemi vendos me jetu me njanin prej djemve. E bash këtë punë, është mirë me e zgjidh sot. Bob, unë fola një herë. Nusja jem ju ka bo hizmet që sa vjet. Besa dhe s'jav ka prish asnjëherë. Qashtu është? Po, tash, le t'ju kqyr naj ditë, vllau i dytë, e dikur edhe i treti. Na këtu jem apet, me ju gjujt s'ju gjujmë poshtë, po, reni e lypë qashtu me shku, po. Jo, bab, jo. Nuk është ashtu e drejtë. Këto me ju kqyr 3-4 vjet, e tana na me ju kqyr tanë jetën, nuk e rrok është na. Unë ju kam bab e nonë. E mos me pas vlla tjetër, ju kisha kqyr. Po, ky vllai me nusën e vet, këtë punë e kanë marrë pak si me inat. Unë jam i ri, ama kam pak krenari. Unë jam bo burrë, e nesër nashta bona edhe babë. E nuk lejo qështu me m'shkel. Qështu po thu me babën, a? Krenari kanë me gjujt nanën e babën. Bab, ka p'i ngoj këta dy, mu po vjen marre edhe me fol, mu mos më vet hiq. Ju keni me rrnu me mu, e ishalla e gjaj edhe një nuse të mirë, edhe kena mu konë gjithmonë rahat. Sa t'jemi gjallë, kena me rrnu bashkë. Bile, po du me mshel këtë muhabet, se po më vjen marre me fol ma shumë. A po ti s'ki nuse, hala s'je martu djali jem. E ju dy djem, a bën mos m'u gut ju hiq, me fol me ato nuset e juve e m'u marrë vesh ma mirë pak. Se me inati e keni marrë këtë punë, e pasha zotin jeni tu m'u dhimt. Gru mos e zgat ma shumë. Po i kom djem e po më dhimën o ti njeri. Ti mos fol. Se këta e kanë renin me fol. E ti fol masanej. O bob, po ky foli ky sugori, e s'kom shka foli ma shumë unë. Tja, se njëjtë që tha vet, mos e zgatni tha ma shumë këtë punë. Edhe u kry ky muhabet. Ti sa ta gjen nusën ky. Gratë tona herë njona e herë tjetra vijnë e ja bojnë ka një copë bukë. Jo, jo, jo bir. Nuk ka nevojë edhe për atë copë bukë. Shyqyr grun e kam gjallë, është shnosh e mirë, e ban një copë bukë e nuk hekmi për ato. Po masi ju e pasni vendos kështu këtë punë, qështu edhe po e bajmë. Po kam edhe një farë muhabeti me juve. Ta folmi edhe punën e pasunisë. A jeni razi me e fol? Fol, bo, qysh qysh të e lëmë na. Mirë. Atë shpinë e madhe, që jam le, jam rrit, e kam punu për atë shpi, atë shpi e maj për veti. Shpijën tjetër. Atë shpi do t'ja na grus tem. Nuk i dihet jetës. Sot muj me konë, nesër muj mos me konë. A jam gjallë, a s'jam gjallë. Le ta ketë një kulm për mi kry. E shpijën e tretë. Shpijën e tretë, po ja la Ma të voglit. Masi u pajtu me i rujt babë e nanë, mendoj se kjo është zgjidhja ma e mirë për krejt. E ju dy, shtrëngojeni pak veten, se qysh ja bani, shka qysh tek? Është problemi juv. Ato malet edhe nja dy zabela që nalt që i kam, ato janë t'juvet. E tash, keni kohë një javë ditë. Të dy gjeni zgjidhje për vetën, për kulmet e juve. Mas një jave, nuk du me ju pa këtu ma. A muj të të heqa jo? Kem te baba i kësaj fisnikës, po desh të menej do dit. Mm. Po kur i kallzum për shka, na përzuni. Ju përzuni. Po, po, na përzuni. Ah. Tani tu kthy rrugës u zatetëm me vllaun e banëm do muhabete qëtu ka pak. Ti bre? Po dhe unë deshta me shku te do kusheni. Ah. Po ai tha, nuk i ke bo veni, tha me nejtë këto. E kismet do të shkojmë ka dajt pak. Te kushenit nuk të lanë, a? Jo, s'lanë. E, po menon te dajt me shku. E ju nuse, a po ju vjen ftoft? Po kanë, kanë, kanë ftoft, kanë qysh nuk kanë. Po janë edhe të reja kështu edhe gjakin e kanë nxehtë, kur dalin kështu për një herë, jashtë ju vjen ftoft. E, jo bob, ka po shkoni? E dolëm pak me nënën tonë me shëtit, ai pak borë ka sot, ama edhe diell shyqyr zotit ka dalë nxehtë është. Kem te vllai vogël. Po ai masi dul ma borë se jo, folëm edhe me nanën e juve, vendosëm atë shpi me ja lon atij. Na vendosëm me fisnikën me shku te shpia madhe. Ai vogli si të gjeje naj nuse hallall, nuk i dihet nashta kthehem edhe te ai. E si t'jeni bo ju pishman, helbet, a e din? Muni me ardhë ju këtu. Muni edhe me gjithë nuse, muni. Bashkë, krejt, qysh jeni? Po, po, na dojmë hizmetin me pas kështu. Edhe ditën edhe natën, hiq mos me nalë hizmet dojmë. A ma ban hallall, oj nanë? Se jam kuri. Tu pas, mos marrëveshje me kunatën. Krejt ato të mira që mi, ka, mi ke bo, i kom gjujt mrapa. Po bre bi, po, hallall të koft. Nan, a ban me ardhë me jetu me juve? Deri sa t'jeni gjallë, kom ju kqyr, kom ju la, kom ju nderu, kom ju respektu. Ban moj bi, ban, ban, ani, ani, qysh jo. Oj nana, më fal edhe mu, se jam e re, kom ra pishman për krejt senet që i kom bo. Po moj non, krejtve ju fali, qysh jo, veç t'jeni ju shnosh e t'jeni mirë, jo, qysh jo. Veç edhe një mundësi që ma jep, unë asnjë fjalë më të keqe s'kam me thanën. Jo, jo. Për të dyjat, Nuk ka ven. Se po i ram pishman unë edhe gruja jem, ju dyja tap e tap, ngjitna apet. Vendosni cila po vjen. Ose ti, ose ti. Për dyjat nuk ka ven. Prej meje, kaq. E ju, menoni mire, Banjani qarën. Ajde, fisnike. Do me ju nimo. O, bo, prit be. Prit o bo mirë mi vesh. Ajde, fisnike. Këtu gjatë jetë o mik. Po ka po shkon o mik, ka e kem sy kështu? Po ai mik drejtën me thonë, Dolëm me këtë fisnikën teme dhe nuk dishmi te cila shpi me shku e me u vendos. E, E tjerrëm këtë muhabet, tham, po shkojmë te shpia të naltë që e kemi te tjetra e madhja, po shkojmë, po vendosim, po jetojmë atje. Ama ka një problem këtu. Tha djemtë e mi, e këta dhe që pe ulin kryt kështu, apo i sheh? Mu kanë lëshu, jo babë, unë e kam ardhë me jetu me ty. E ky tjetri, jo babë, edhe unë e kam ardhë me jetu me ty. Të në kur të kësin nusët, do ba dap, jo unë e kam ardhë me ju rujt juve, jo unë e kam ardhë me ju rujt juve. Vallaj në zor jam. Ani me kani, po tash ta jetu ta ditë kimetin, a jo. Nga qika jam. Nga minjë. Marre më të ardhe. Për këto sene që i bëtë. Edhe nga mirë çka po të thamë. Në t'jetë hera e parë. Këto sene që ndodhin. Tjetër herë. Ndryshe ka me dalë. Mledhe mend. Edhe ti qika tjetër. Se po të shoh si bijë temen. Këtë e ka rritë fisin. Babë e babgjysh. Po shyqyr apet o zot. Nuk qillun, qillun atë katunin atje. E nuk u morr vesh kjo punë, nuk u bo e madhe. E tash, dyjat, shkoni te shpia. Gojës kapak, mbylle gojën. Edhe mos i bëjnë burrat në qafë me këto sene. Nuk janë të mira këto, nuk janë të hijshme, s'ju ka hije. Edhe një po tham. Falenderone babën e juj. Kogja burrë i mirë i urtë është kë. Se që besa, mo pas konon. Me që kaq, kjo punë nuk ish met. Po hajde ikni tash. Ikni. Valla, o Ibrahim, kogja burrë i mençëm ke do.